Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Për emrave të bukur të Allahut subhanahu wa taala është edhe emri El-Aziz, i cili çështën po poshtë me kuptimin e tij është i plot fuqishëm. Dhe ky emër është përmendur në Kur'anin festik parafërsisht 100 herë. Pra El-Aziz është ai i cili për cilën pohohen edhe besohen të gjitha kuptimet edhe domethëniet e cilësisë së Allahut El-Izza. Allah subhanahu wa taala thot innal izzata lillahi jami'a. Vërtet e gjithë fuqia i takon vetëm Allahut subhanahu wa taala. Pra El-Izza me gjitha kuptimet e domethëniet e saj i takon dhe i përket vetëm Allahut subhanahu wa taala. Dhe kjo cilësi e Allahut subhanahu wa taala i referohet tri kuptime apo domethënieve gjitha pohohen ose duhet të pohohen për Allahun subhanahu wa taala në mënyrën e plotë, në mënyrë të përkryer absolute. Kuptimi i parë është ai që përmendëm më lart, izzatul quwa, pra izza që tregon për fuqinë. Pra siç e kemi shpjeguar më herët, Allah fuqia është atribut madhështor dhe cilësi e përkryer që i përket Allahut subhanahu wa taala dhe që as do thot fuqia krijesave sado që është e madhe fare, pra nuk i parafrohet fuqisë së Allahut subhanahu wa taala. Allah subhanahu wa taala thot inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Vërtet Allah është furnizuesi i madh, zotëruesi i forcës, fuqisë së madhe, edhe pra el-matin që kemi thënë gjithashtu ka kuptimin e të fuqishmit. Kuptimi i dytë është izzatul imtina, izza që tregon për përmbajtje apo për pashyshmëri, nga se Allahu subhanahu wa taala është, siç e kemi shpjeguar më herët, el-Ghani, është i vetë mjaftueshëm. Prandaj nuk është nevojtar për askën prej krijesave të tij. Dhe në anën tjetër, askush prej krijesave të tij, prej robërve të tij, nuk kanë mundësi me dëmtu Allahun subhanahu wa taala, por me arrit deri te Allahu që me dëmtu ato. Apo do thot mi sill ndonjë dobi Allahu subhanahu wa taala. Përkundrazi Allahu subhanahu wa taala është ad-darun nafi', është dëmprursi dhe dobiprursi. El-Mu'ti an-nafi', është ai i cili jep dhe ai i cili privon. Dhe se edhe privusi. Prandaj Allahu subhanahu wa taala është i lartësuar dhe i pastër, pra që dikush të arrijë që të ngallnjejë apo të triumfojë apo të jetë më i fuqishëm se sa Allahu subhanahu wa taala. Allah është i pastër edhe i lartësuar për kësaj gjëje. Po ashtu Allahu subhanahu wa taala është i lartësuar mbi të gjitha ato mangësi apo tmeta cilat nuk i shkojnë edhe nuk i përkasin madhështisë dhe madhërisë së Allahut subhanahu wa taala. Pra Allah është i pastër i lartësuar mbi çdo gjë që nuk, po mbi çdo gjë që kundërshton përsosurinë edhe absolutetin e Allahut subhanahu wa taala. Dhe Allah subhanahu wa taala është i lartësuar që të ketë ortak apo shok pa tjerë të barabartë me të. Si thot Allah subhanahu wa taala subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. I lavdruar dhe i lartësuar është Zoti i fuqisë, e izzës, pra Zoti i kësaj cilësie el-izza, pra është i lartësuar Zoti i lavdisë dhe i madhërisë mbi çdo gjë që ata ja përshkruajnë ose ja veshin Allah subhanahu wa taala. Wa salamun ala al-mursalin, dhe selami qoftë, po shpëtimi qoftë mbi të dërguarit, walhamdulillahi rabbil alamin, dhe gjitha lavdatat, pa gjithë lavdia e takon Allahut Zotit botë. Kuptimi i tretë i izzës, pra kësaj cilësie të Allahut, është izzatul qahr wal ghalaba, izza që tregon për ngallnim dhe triumf. Pa që Allah subhanahu wa taala ka ngallnyer mbi të gjitha krijesat edhe pra gjërat që ka krijuar Allah subhanahu wa taala. Po këto ato janë të në për Allah subhanahu wa taala. Pra i përulën madhërisë së Allahut subhanahu wa taala edhe e ndjekin dëshirën dhe vullnetin e Allahut subhanahu wa taala.Ështja të gjitha krijesa është në dorën e Allahut subhanahu wa taala. Prandaj nuk ka mundësi ndonjë prej këtyre krijesave të lëviz apo të ndërmarrë ndonjë veprim me dëshirën, me lejen, me forcën edhe ndryshimin që jep Allahu subhanahu wa taala. Prandaj ajo që dëshiron Allahu subhanahu wa taala me vullnetin e tij bëhet, ndërsa ajo që Allah nuk dëshiron nuk ka mundësi bëhet. Prandaj themi la hawla wala quwwata illa billah, nuk ka ndryshim dhe forcë veçse me Allahun, përmes Allahut subhanahu wa taala. Dhe për emrave të bukur të Allahut subhanahu wa taala gjithashtu është edhe El-Xhebbar.
Ky emër është përmendur më një vend në Kur'an, pra në surën Hashr, krahas emrit Allah subhanahu wa taala El-Aziz, që sapo e shpjeguam. Allah subhanahu wa taala thotë: "Wallahu alladhi la ilaha illa huwa al-maliku al-quddus as-salamu al-mu'minu al-muhaiminu al-azizu al-jabbaru al-mutakabbir subhanallahi amma yushrikun." Thuaj, vërtet ai është Allahu që nuk ka të adhuruar tjetër meritor përveç tij, i cili është El-Malik, El-Quddus, Es-Salam, pra këta i kemi shpjeguar. Të emrat Allahut, El-Mu'min do ta shpjegojmë. El-Muhaimin, El-Aziz i kemi shpjeguar, pastaj thot El-Xhebbar. El-Xhebbar, pastaj thot El-Mutakabbir, madhështori. Subhanallahi amma yushrikun, i lartësuar është Allahu dhe lavdëruar mbi atë që ata ja shështojnë adhurim. Ky emri Allah subhanahu wa taala El-Xhebbar i ka 3 kuptime, apo 3 domethënie. Jo prej këtyre kuptime është edhe ajo që është përkthy në Kur'anin e gjuhës shqipe që e lexojmë sot, që thonë imponuesi. Pra vjen në kuptimin e El-Qahhar, nga ndjimtarit. Po Allah subhanahu wa taala është ai i cili ka ngadhny mbi çdo gjë. Edhe çdo gjë Allah subhanahu wa taala ju ka nështruar dhe ju ka për ul. Prandaj banorët e botës së sipërme, dhe banorët e botës së poshtme, po banorët e qiellit dhe tokës, pra krejt krijesat, krejt gjallësa, sado që janë ato të mëdha, sado që janë do thot madhështore, gjitha i për ulën edhe nështruan Allah subhanahu wa taala në lëvizjet apo mos lëvizjet e tyre, në ato që i kryen për vepra dhe ato që i lojnë pa i kryer. Po i nështruan edhe i për ulën sunduesit të tyre, sundimtarit, edhe ai i cili i rregullon edhe i drejton çështjet e tyre. Prandaj të gjitha krijesat që janë në këto dy botër, po në botën qiellore dhe në botën toksore, nuk kanë asgjë prej çështjes së tyre në zotrimin apo në dorën e tyre. Pa, nuk ju takon atyre gjykimi dhe vendimi. Po i gjithë urdhni i takon vetëm Allah subhanahu wa taala vetmit. Po gjykimi dhe vendimi Allah subhanahu wa taala, qoftë ai fetar, qoftë ai i kaderit para caktimit Allah subhanahu wa taala, qoftë ai i shpërblimit apo dënimit, kjo i takon vetëm Allahu subhanahu wa taala. Nuk ka gjykatës tjetër përveç Allahu subhanahu wa taala, nuk ka zot tjetër përveç tij dhe nuk ka të adhuruar tjetër përveç Allahu subhanahu wa taala. Kuptimi i dytë i emrit Allahut El-Xhebbar është apo i referohet kuptimit të mirësisë së Allahut subhanahu wa taala, po që kthehet te mëshira dhe mëshiria e tij. Pra Allahu subhanahu wa taala, për mëshirës dhe mëshirisë së tij që ka për krijesat e tij, Allahu subhanahu wa taala i jep atyre pi mirësive të tij. Pra Allahu subhanahu wa taala është ai i cili e përmirëson gjendjen shpirtërore, është i thyrë, psikikisht apo shpirtërisht. Allah është ai i cili jep pasuri të varfrit. Allah është ai i cili pra i lehtëson atij që është në vështirësi, në borxh apo në vështirësi tjera. Allah subhanahu wa taala është ai i cili e përmirëson gjendjen e smutit, apo atij i cili është provuar me ndonjë fatkeqësi, duke i dhënë, po i cili është provuar, do thonë me smundje ndryshme. Po Allah e përmirëson gjendjen e tij duke i dhënë sukses, që tregohet i durueshëm gjatë kësaj smundje, po gjithashtu edhe duke ia lehtësuar shërimin prej saj. Pastaj kësaj, Allah subhanahu wa taala shton që ja shpërblen atina, po ja zaventson atë fatkeqësi me një shpërblim të madh, apo me shpërblim më të madh për shkak të durimit që e ka treguar gjatë smundjes. Pra Allah subhanahu wa taala gjithashtu pra e përmirëson me një përmirësim. Pra kjo është kuptimi i këtij emrit Allahut El-Xhebbar. Po Allah subhanahu wa taala i bën xhebr, i përmirëson në mënyrë të veçantë edhe zemrat e atyre cilët janë të nështruar ndaj madhështisë dhe madhërisë së Allahut subhanahu wa taala. Zemrat e atyre cilët e dojnë Allahun subhanahu wa taala dhe i përulën për sësorisë e tij. Ata cilët e shpresojnë mirësinë dhe do thotë shpërblimin e Allahut subhanahu wa taala. Po Allahu pa i përmirëson zemrat e tyre duke hedhë mbi zemrat e tyre dashurinë ndaj Allahut subhanahu wa taala. Dhe duke hedhë në zemrat e tyre, pa duke vendosur në zemrat e tyre lloje të ndryshme të njohurive edhe diturive, si dhe duke suksesin hynor, pra suksesin prej Allahut subhanahu wa taala. Duke i bërë që zemrat e tyre të jenë të udhëzuara, po të udhëzohen në rrugën e drejtë, edhe Allah subhanahu wa taala pra i udhëheq ato dhe i çon drejt më të mirës edhe drejt asaj që është më e saktë dhe më e drejta. Prandaj kur lutse e lut Allahun, thotë Allahumma jburni, o Allah më bëj xhebër mua. Pra ka kuptimin e kësaj që e tha më lart.
Po xhebr permisim, realiteti I cilit është që Allahu subhanahu wa taala pra mi permisu gjitha gjendjet e lutësit. Pra mi permisu mi dhon gjitha të mirat, mi permisu gjendjet e tij edhe mi largu pi tij. Pra të gjitha ato gjëra që ai i urren nuk I pëlqen edhe që e dëmtojnë ato. Dhe siç e dim, pra në hadithin cilën e transmetojnë Tirmidhiu dhe Ibn Majah, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam lutej në mes dy sejdave. Po në ulën mes dy sejdave thoshte Allahumma ighfirli warhamni wajburni wahdini warzuqni. O Allah, më fal mua. Më fal mëkatet, më mëshiro, edhe më bëj xhebr. Po më përmirëso gjendjen time, qysh e shpjeguam më lart. Wahdini me udhëzo, warzuqni dhe më furnizo me rrezik. Kuptimi I tretë I emrit Allahut El-Xhebbar është ai I cili është I lartësuar mbi çdo gjë. Pra të cilët I takojnë të gjitha kuptimet e domethënë e lartësisë që kemi përmendur më herët, lartësimit. Pra lartësimi që ka të bëjë me qenien e tij, pra Allahu subhanahu taala është I lartë me qenien e tij. Lartësimi I pozitës, pra që Allahu subhanahu taala është gjitha cilësitë e atributet e tij janë të larta të përkryera, edhe lartësimi I ngallënimit apo pra imponimit që është më lart, pra që Allahu subhanahu taala ka ngallëny mbi çdo gjë. Dhe pra xheberut që është cilësia Allahu subhanahu taala në këto tri kuptime që për më lart është cilësi që I takon vetëm Allahu subhanahu taala të vetmit. Prandaj çdo kush I cili tregohet I dhunshëm, edhe arrogant, edhe I dëmton krijesat e Allahut subhanahu taala, tregon dhunë ndaj tyre, bëhet diktator e kështu me radhë, ai le ta di se ka fituar zemrimin e Allahut subhanahu taala dhe e ka merituar dënimin edhe ndeshkimin e tij. Dhe Allahu subhanahu taala I ka kërcënuar ashpër ata të cilët do thotë janë këtë gjendje ose kanë si cilësi si të parë tyne, do thotë këtë xheberutin, arrogancën, dhunën, do thotë diktaturën. Allah I ka kërcënuar që ata I pret në dëshkim I ashpër për Allah subhanahu taala dhe Allah do t'ja uvuloj zemrat e tyre edhe do të shpihen në zjarrin e xhenemit ditën e Kiametit. Allah thot kadhalika yatba'u Allahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar. Kështu Allahu e uvuloj zemrën e çdo mendjemadhi I cili është xhebar I dhunshëm, dhunues. Po që tregohet po arrogant I ashpër edhe po shkakton I shkakton dhunë krijesave të Allahut subhanahu taala. Gjithashtu Imam Ahmedi dhe Tirmidhiu transmetojnë për Abu Hurairës radhiyallahu anhu I cili tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë yakhruju unuqun min an-nar yawm al-qiyamah lahu 'aynani yubsiru bihima wa udhunani yasma'u bihima wa lisanun yantiqu bihi. Po në ditën e Kiametit do të dalë një pjesë e zjarrit të xhenemit, pra si qafë për zjarrit e xhenemit, I cili ka dy sy, me cilët sheh, edhe dy vesh, me cilët dëgjon, edhe ka një gjuhë me cilën fol. Fa yaqul inni wakiltu bi thalatha, bi kulli jabbarin anid, wa bi kulli man idda'a ma'a Allahi ilahan akhar, wal musawwirin. Atëherë ka thonë, mua Allah subhanahu taala më ka caktuar mi dënu 3 kategoritë njerëzve. Po më ka caktuar që mi dënu, po më ka bërë po detyrë obligim mi dënu 3 kategoritë njerëzve. Ata çdo kanë I cili është xhebbar, pra që është I dhunshëm, që është arrogant, diktator edhe anid, që është pra mendjemadh, do thotë që është inatçor. Edhe për dytën, thotë çdo kush I cili pretendon ose ka pretenduar në jetën e kësaj bote që ka të adhuruar tjetër krahas Allahut subhanahu taala. Edhe me thotë Allahu më ka caktuar po mi dënu ata të cilët bojnë imazhe. Ata të cilët bëjnë imazhe, Allahu na ruaj. Fjala e Allahut subhanahu taala është El-Karib, I afërti. Dhe emri Allahu subhanahu taala El-Karib është përmendur në 3 vende në Kur'an. Vendi I parë po është përmendur në ajetin në surën Bakara ku Allahu subhanahu taala thotë: "Wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib. Ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun." Kur robërit e mi pyesin ty për mua, atëherë thuaju, pra robërit e mi besimtar, kur të pyesin për mua, atëherë thuaju që unë jam afër, qarib, I afërt. I përgjigjem lutjeve të lutësit kur ai më lutet mua, por edhe ata le të përgjigjen thirrjesime dhe të më besojnë mua në mënyrë që të jenë të udhëzuar.
Në ajetin e dytë Allah subhanahu wa taala thot kul in dalaltu fa inma adillu ala nafsi wa in ihtadaytu fa bima yuhi ilayya rabbi innahu samiun qarib. Thuaj, nëse unë shmangem nga rruga drejt, pra devijoj, atëherë devijoj vetëm në dëm të vetes time, pra i bëj dëm vetes time. Por nëse udhëzohem, atëherë udhëzohem në saj të shpalljes që ma zbret Zoti im. Vërtet ai është Semi', dëgjuesi dhe Qarib i afërt. Kurse në ajetin tjetër Allah subhanahu wa taala thot wa ila thamud akhahum saliha, dhe të fisë Thamud e dërguam, pasi të dërguar vëllain e tyre Salihin. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Ai tha o popullim, adhuroni Allahun, nuk keni të adhuruar tjetër në vërtet përveç tij. Huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha. Ai është i cili ju krijoi prej tokës dhe ju vendosi që të jetoni aty. Fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi inna rabbi qaribun mujib. Thotë, prandaj kërkoni falje prej tij dhe ktheuni me pendim te ai, nga se vërtet Zoti im është Qarib i afërt, pra afër edhe mujib i përgjigjet lutjeve të juaja. Dhe afërsia e Allahut subhanahu wa taala, për cilën po na tregojnë këto ajete që i lexuam më lart, është afërsia e veçantë. Por këta duhet ta kuptojmë, është afërsia e veçantë vetëm për ata cilët e adhurojnë Allahun subhanahu wa taala, që e dojnë Allahun, që e lusin Allahun subhanahu wa taala dhe që i përgjigjen thirrjes së tij. Po është një cilësi, një afërsi që askush nuk mund ta perceptojë dhe ta di realitetin e saj si është ajo. Mirë po, ne e kuptojmë ato dhe e dim përmes gjurmëve të saj, po që janë mirësia e Allahut subhanahu wa taala, kur lëshon për mbi robët e tij mëshirën e tij, po suksesi që jap këtyre robërve që adhurojnë Allahun, që e dojnë, kujdesi që Allah subhanahu wa taala tregon për ta. Po ashtu pi gjurmëve të kësaj cilësie të Allah subhanahu wa taala është kur e shohin përgjigjen që Allah jep lutësve, pa atyre që i lutën, dhe se si Allah subhanahu wa taala i shpërblen pa ata që adhurojnë Allahun subhanahu wa taala. Dhe në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë në pohuar dhe vërtetuar disa haditha që tregojnë për afërsinë e Allahut subhanahu wa taala me robërit e tij besimtarë dhe me miqtë e tij dashur të tij, cilët e kanë ndro edhe i friksohen Allahut subhanahu wa taala dhe ruhen prej gjunave, pra që janë të devotshëm. Po këto hadithe na tregojnë që Allah i dëgjon lutjet e tyre, edhe ju përgjigjet thirrjes së tyre, dhe ju jep atë që pra ja plotson kërkesën, edhe jep atë që ata e kërkojnë edhe lypin prej Allahut subhanahu wa taala. Në dy sahihat prej Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu transmetohet thot: "Kunna ma'a an-nabiyyi fi safar, faja'ala an-nasu yajhuruna bit-takbir." Thot ne deteshëm në një udhtim me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, një herë me një rast ishim në udhtim me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, edhe filluan njerëz që të ngrisnin zërin me tekbir, duke marrë tekbir, duke madhruar Allahun, Allahu akbar kështu më radh. Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam irba'u ala anfusikum. Atë pejgamberi i tha atyre, tregoni të mëshirshëm me veten e juaj, por mos e ngritni zërin kështu edhe me ja vështirëzo vetes ose me dëmtu veten. Pse? Thot innakum laysa tad'una asamma wala ghaiba. Gjasaj nuk po e thirrni atë i cili është i shordhur apo nuk është prezant, pra që nuk është afër. Nuk po thirrni atë që është i shordhur që nuk është afër. Innakum tad'una samian qariban wa huwa ma'akum. Ju po e lutni dhe po e thirrni atë i cili është dëgjues dhe i afërt, pa qarib. Është afër, edhe ai është me juve. Po ashtu në dy sahihat transmetohet prej Abu Hurairës radhiyallahu anhu, i cili tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Qala Allahu azza wa jalla", Allahu qoftë i madhruar ka thonë, pra hadith është qudsi: "Man taqarraba ilayya shibran, taqarrabtu ilayhi dhira'an." Kush afrohet tek unë një plumb, unë do të afrohem te ai një kut. "Wa man taqarraba ilayya dhira'an, taqarrabtu ilayhi ba'an." Dhe kush afrohet te unë një kut, do të afrohem te ai një pash. "Wa idha aqbala ilayya yamshi, aqbaltu ilayhi uharwilu." Dhe ai që drejtohet ka unë duke ecur, pra afrohet te unë duke ecur, thotë Allah drejtohem dhe afrohem te ai duke shpejtuar. Dhe pejgamberi të Allah subhanahu wa taala në Bukur është edhe emri Allahut El-Muxhib. Po emri Allahut El-Muxhib është përmendur në një vend Kur'an, në Kur'anin fesnik, në ajetin që e lexuam më lart, ku Allah subhanahu wa taala tregon se çfarë ka thënë Salihu popullit e tij, pra Thamudit, dhe po që në fund thotë: "Fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi inna rabbi qaribun mujib." Kërkoni falje te Allahu edhe ktheuni me pendim te ai, nga se vërtet Zoti im është Qarib,
që është shpjeguar më afërm, edhe Muxhib, përgjigjës. Pra emri Allah subhanahu wa taala El-Muxhib na tregon se Allahu subhanahu wa taala dëgjon lutjen, i dëgjon lutjet e atyre që i lutën. Dhe Allah subhanahu wa taala ju përgjigjet lutjes se atyre që i lutën Allahut subhanahu wa taala. Pa Allahu nuk e shgënjen besimtarin i cili i drejtohet atij me lutje. Allahu nuk e refuzon edhe nuk e kthen mbrapsht muslimanin i cili e thret Allahu subhanahu wa taala. Madje Allahu subhanahu wa taala don shumë që robërit e tij me lut Allahun subhanahu wa taala, edhe me kërku prej Allahu subhanahu wa taala të gjitha gjërat e nevojshme, të gjitha ato dobit e kësaj bote dhe dobit e botës tjetër, pra dobit e fesë dhe dobit e dunjos. Dhe në hadithën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë transmetuar dhe janë vërtetuar dhe pohu hadithe të shumta, të cilat na nxisin edhe na inkurajojnë që sa më shumë me lut Allahun subhanahu wa taala. Edhe na sqarojnë që Allahu subhanahu wa taala i përgjigj lutjes së atyre që i lutën Allahu subhanahu wa taala dhe ju jep atyre që kërkojnë prej Allahu subhanahu wa taala. Pra këto haditha që shkojnë me pa na shpjegojnë edhe na sqarojnë që Allahu subhanahu wa taala është hayyun karim, është i turpshëm edhe është bujar fisnik. Pa është bujar Allah subhanahu wa taala sa që nuk ka mundësi që me refuzu atë i cili e lut Allah subhanahu wa taala, apo me zhgëny atë i cili e thret Allah subhanahu wa taala, apo me privu edhe mos më jep atij i cili kërkon prej Allah subhanahu wa taala. Abu Dawud dhe Tirmidhiu dhe të tjerë transmetojnë prej Salman el-Farisiut radhiyallahu anhu, i cili tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: Inna Allaha hayyun karim. Vërtet Allahu subhanahu wa taala është hayy, po është i turpshëm, është kerim, fisnik bujar. Yastahi min 'abdihi idha rafa'a yadayhi ilayhi an yaruddahuma sifra. I vjen turp Allahu subhanahu wa taala që kur robi i tij i ngrit durët e ai, pa me lutë me kërku pi tij që Allah t'ia kthej, pa ta zgënjej atë, që është ka në hadithe tjera, edhe t'ia kthej ato zbrazura, por mos t'i përgjigjet lutjes së tij. Kurse në hadithën që na tregon për zbritjen e Allahut subhanahu wa taala, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, hadithi është mutafaqun alayh, pra transmetohet te Bukhari dhe Muslimi, thotë yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kullu laylatin ila as-sama'i ad-dunya hina yabqa thuluthu al-layl al-akhir fa yaqul: Zoti ynë, qoftë i madhruar dhe i lartësuar, në çdo natë zbret në qiellin e dunjas kur mbetet pjesa e tretë e fundit të natës, edhe thotë: Men yad'uni fa astajib lah. Kush është ai i cili më lutet, që unë t'i përgjigjem lutjes së tij? Men yas'aluni fa a'tiya. Kush është ai që kërkon prej meje që unë t'i jap? Wa man yastaghfiruni fa aghfiru lahu. Kush është ai që kërkon prej meje fort? Dhe prej gjurmëve që lën ky emër të besimtarit, pa kur e beson që Allah subhanahu wa taala pe emrin e tij është El-Muxhib, pra ai që i përgjigjet lutjeve, prej gjurmëve edhe rezultateve që ky emër lën në imanin dhe në jetën e besimtarit është se besimtarit kur të dëgjon këtë emër të Allahut edhe e beson bindshëm, i forcohet shumë bindja ndaj Allahut subhanahu wa taala. I rritet shumë shpresa në Allahun subhanahu wa taala dhe i shtohet kthimi te Allahu subhanahu wa taala, po kthehet shpesh te Allahu subhanahu wa taala, edhe shpreson dëshiron dhe shpreson atë që Allah subhanahu wa taala ka përgatitur për to, pra atë që është Allahu subhanahu wa taala, për shpërblimet të mira të kësaj bote dhe botës tjetër. Dhe patjetër kur besimtari beson që Allah subhanahu wa taala është El-Muxhib, atëherë pe atij ka më largu smundja e cila i godet zemrat e disa njerëzve, që është humbja në shpresën e Allahut subhanahu wa taala. Kjo smundje do të largohet tërësisht, pse te din që pejgamberi Allahut Bukur është edhe El-Muxhib, ai përgjigjet, i dëgjon lutjet e tua dhe ju përgjigjet atyre. Po pas ajna nuk mbetet më në zemrën e besimtarit dëshpërim që Allahu nuk ka më ndihmu, Allahu nuk më lehtësu gjendjen e kështu me radhë. Nuk e humb shpresën në mëshirën e Allahut subhanahu wa taala. Dhe Allahu di më mirë, Allahu alem. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.